Pikët janë të gjitha njësoj me të gjithë kundërshtarët. Ku ka qenë momenti më i keq i Partizanit fushkruja. Këtë sezon? Në Fushkruj me Kastirotin. A ty ka qenë momenti më i keq? Unë personalisht qesh, nuk qesh i qetë, sepse nga 2-0 po shikoja që ekipi po hyte shumë thellë dhe kruja po hyte, kryoj edhe pak presion. Mesi ka qenë edhe oshtra njëra dhe ka qenë e kampion. Ku është pritëshmëria shumë e madhe të jesh e ekipin që nuk jep 100% për arsye të ndryshme, presion e shumë i madhe të trajneri. Sot jemi sinqert, isha shumë i qetë. Në moment i parë që... Dhe një sfit shumë delikate, e sutishme. Kërë raport të juaj me situatën. Kjo është futboli. Sot isha shumë e qetë, sepse mënyrë 5 minuta e parë, kërë pashë ekipi si vendosë, ne këshim punu për këtë javë dhe këshim da dëtyrat, ndoshta një kunder një, thejemi ne, moment i parë që asë njëri s'po të lorot, asë njëri nuk po abuzote, ose nuk po të rishë, isha i qetë. Asë në doja leja rasive dhe sepse futbolin, ne s'kemi kualitetin që të kryojmë gjdo pjesë raste pa fundë.